Avioni me 239 pasagjerë në bord u zhduk në mënyrë të mistershme, eksperti habit me deklaratën, e di se ku ka rënë, dyshoi se po ndiqej. Një ekspert britanik ka bërë deklaratën e fortë për avionin e zhdukur me 239 pasagjerë. Ai ka ngjallur shpresa se mund të gjendet avioni rëzuar Boeing 777 i Malaysia Airlines, i cili u zhduk në 8 mars 2014, që pulltonte për në Pekin nga Kuala Lumpur me 239 pasagjerë dhe ekipazhin. Eksperti Richard Godfrey thotë se sipas kalkulimeve të tij është i bindur se avioni ka rënë në oqean 193 km në perëndim të Perthit. Inxhinieri britanik te përjaft në punën e tij beson se piloti pak para rrëzimit mund të ketë qenë duke u ndjekur, gjë që dëshmohet nga disa manovrat pazakonta gjatë fluturimit. Familja e disa prej pasagjerëve të humbur pohojnë se zhdukja e avionit ishte e qëllimshme dhe se të dashurit e tyre u vran. Deri më tani asnjë rënoi nuk është gjetur, pavarësisht një kërkimi intensiv dhe të specializuar në një sipërfaqe prej 120.000 metra. 120.000 metra katror. Richard përdori një analizë shumë të sofistikuar të raportuar të përhapjes sinjalit të dobët për të gjurmuar 160 alarmet veçanta të regjistruara nga frekuencat e tij radio për të përcaktuar rrugën e fluturimit të avionit në fjalë dhe vendodhjen e mundshme të mbetjeve të tij në një zonë të njohur si Harku i 7.